Përshëndetje nxënës së klasës 6, jemi sot në orën matematikës me temën rrumbullakimi i numrave para se të kryejnë veprimet. Për të kuptuar nëse një veprime kemi kryer saktë, përdorim paraprakisht parafrimin e numrave që po shumëzojmë apo po pjestojmë. Shembulli numër 1 na tregon dy mënyra se si të shumëzojmë dy vlera të dhëna. Kryejmë veprimin e shumëzimit me dy mënyra. Mënyra e parë, 95 që shumëzon 11. 11-ën e kam shprehur se shumbulli dorë është 10 plus 1. Pra, 95 që shumëzon 11 është e barabartë me 95 që shumëzon në këllapa 10 plus 1. 95-a do të shumëzoj edhe 10-ën dhe 1-shin. 95 her 10 950, 95 her 1 95, shuma tyre 1025. Mënyra e dytë, përpara se të kryejmë veprimin e shumëzimit, do të rrëmbullakosim vlerat. 95-ën e rrëmbullakosim ose 90 ose 100. 11-ën e rrëmbullakosim 10. Marim vlerat i shumëzojmë 100 her 10, 1000. 1025-ën po të rrëmbullakosim në mishën më të afërt, na japi 1000, për të bërë krahasimin e dy mënyrave. Kalojmë tek shembulli i dytë. Kryej veprimin e pjesimit duke rrëmbullakosur më parë kufizat në 10-she ose në 100-she më të afërt. Kemi 3615 pjesim për 39. Gjatë pjesimit të rregullt del 92 presje 6. Në mënyrë tjetër do të rrëmbullakosim 3615 në 100-she më të afërt 3639, në 10-she më të afërt 40. 3600 pjesim për 40 jep 90. Marim pjesimin e rregullt dhe kemi tek herësi 92 presje 6, po ta rrëmbullakosim në numrin e plotë na japi 90 për të bërë krahasimin e vlerave. Shembulli i tretë, kemi problemën. Një kuti nxe 25 kg moll. Sa kuti duhen për të transportuar 2946 kg moll? Zgjidhja, çfarë veprimi duhet bëjmë nxënës? Sigurisht që duhet kryejmë veprimin e pjestimit. Shikojmë me dy mënyra. Mënyra e parë, rrëmbullakosim 2946 në mishën më të afërt 3025 në 10 më të afërt 30. 3000 pjesim për 30 barabart me 100. Sipas kësaj përgjigje në mund të themi që na duhet me parafërsi 100 kuti për të transportuar 2946 kg moll. Por sa do të jetë pjestimi për te? 2946 pjestim për 25, si pas pjestimit të rregullt, vlera ka dalë 117 presje 84. Pra, ne nuk mund të themi që na duen 117 presje 84, arka kështu që herësin do të rrëmbullakosim në numrin e plot më të afër, dhe 117 presje 84, në numrin e plot më të afër të është 118. Përgjigje, për 2946 kg moll, ne na duhen 118 kuti. Ky ishte edhe mësimi për ditën e sotëm. Nxënës, shpresoj që të kemi kuptuar gjatë shpjegimit dhe për detyrë shtëpie, do të kemi problemën 5 faqa 118. Unë ju uroj punë të mbarë.